And now we get back to Blindy and the crew on the Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it people. Mirë mëngjes, mirë se vini në klubin e mëngjesit. Ju përshëndesim që gjithëve ju një ditë fantastike. Mirë mëngjes. Ej, çfarë dini që ky vit është viti i, I... trashëgimisë kulturore europiane. Edhe ka këtë vit lloj lloj aktivitete që zhvillohen për ta celebruar këtë trashëgimi shumë të pasur të kulturës mbarë botërore, por që e ka djepin në këtë kontinent dhe përpjekje që i bashkohen kësaj ndoshta rastësisht, por ndoshta sepse kështu e do Providenca për ta plotësuar këtë trashëgimi deri në fund. Ne un kam kënaqësinë që të mirpres këtu në studio, Sot uh, migun tim, Bukurosh Reqin, mirë mëgjesi Mirë sërë të Yes, mirë mëgjes Në që ujmë Loshi? Losh Ok, Loshi Losh. Losh shkurt Everybody knows me Losh Everybody knows me Losh <laughs> Gjithë e njojnë uh, si Loshin Ca t'i kur i thonin... Uh... Anthony Queen, po të po të vëshë tek uh, portreti kanca. Anthony ha? Queen is alive in Albania. <laughs> zorba the Greek is alive in Albania. Që që Zorba ende jeton në Shqipëri. Por uh, Loshi ka bërë këtë libër. Uh, no, no, no. Loshi ka bërë një libër, i cili quhet Via Egnatia. Zoja e Zotrin është travel një travel book, një libër i vogël, po, udhëtimesh, i cili është një itinerar historik, kulturore dhe turistik nga perëndimi në lindje që ndjek rrugën e Lashtë mm -hmm. të Egnatias, që kalon të për vendit tonë. Ky është libre, po të këthesh në do të shikosh edhe itinerarin e rrugës mm -hmm. që njësë nga brigjet e Adriatikut deri në Konstantinopoj, apo në Stambol. Bizant për para, mm -hmm. Stambol. Stambol, sot. Atere, uh, Losh, më trego pak, si lindi ky libër. Shikoj, ideja ka ardhë nga, nga Italia, me thonë, uh, Një mik italian i cili dashuron trashëgimin, erdhi në Shqipëri dhe hodhi idenë ne duhet të rivlerësojmë rrugën e Gnatës sepse rrugët historike në Itali, në Europë janë të rivlerësuara. Ëh uh, sigurisht më e famshme është Via Appia, dihet nga Roma deri në Brindisi, edhe për kontinuitet thanë që ta rivlerësojmë. Morën dhe një iniciativë, një nismë, këta në Itali. Po, në Itali me një projekt të Këshillit të Evropës. Mm -hmm dhe bën një botim përsa i përket via Ignatis, një tur fotografik, e cila përbënte përbëj prej 30 faqesh, mm -hmm. nga të cilat dy faqe i përkisin Shqipëris. A dhe gjerozia patriotike mund të themi, më detëroj që unë thash pa tjetër që këto dy faqesh do të konvertoj në Libër. Pra të duke shumë pak, mm -hmm. që për apsiren absolut... që vija Ignatia nadja zinë në Shqipërit ishën vetëm dy faqe. Ndo është ta kanë më pra tepër ato për e mora edhe pa autoritikisht. Do në të tjerë dhe unë të mbarazoj me tjerët me fyrom, mm -hmm. me Greqinë dhe me Turqinë. Edhe në pjesën tjetër, po. Shumë mirë, në që mm -hmm. kjo ishte iniciativa së punë kryesore për të njësur të liber. Po si njësë robit bëj një liber? Po, Normal, unë e morë u thimin për të degustuar personalisht, që shqiptarës i dashnori natyrës, trashekimis, jemi një dorë në mm -hmm. miqë tanë, me këmë thejë dhe mikë, është i lirë matja, është i lirë jemi, për, për përshirë dhe ty, jemi dashnori natyrës, tendës, të vizitave në vëndë ku nuk Që nuk janë në kështë turistike, turistike të, të, po të rraure, dhe nësi bërë u thimin, unë patë një set fotografik profesional, po ta them jo me me aparat që, me celular, po me aparat profesional, bëra 1000 fotografi. Kjo mbeti e fjetur një një vit. Tani, një sekund, ti tjetër. e përshkove pra... Pa tjetër, po, po, shtatë një nga dursi dhe... Nga dursi dhe një një backpacker, me qadër, ka fjetë edhe në qadër, ka fjetë edhe ke fshatarët, në varën alternativa, dhe e prega me këmpët e mija. Pra ti e aty ku rruga e gnatja, shkon të dikur. Pa tjetë, të Qa ka aty tani? Problemi Char është që gjithë rrëngu rrugët historike në Europë janë nuk është se traktet, si kurse edhe Silk Road rruga e mëndafshit në Kinë, mm. nuk është se trakti është... Shtegu pra. E, shtegu, mm. ose rruga është edukshme gjitha ne, sepse në bjetë rrugë, Ka në duar po themi e gjëra Ka jo, shpi, rrugë të reja, autostrada mm. Kështu që Unë në mundohet të nëzirë në pa qëfar është atrakcion turistik, historik, gjatë saj rrugë. Duke filluar nga Durësi, që është hyre që quat Porta e Artë, që është e famshme që është ke në kratë të Torres, mm -hmm, mm -hmm. poshë palatit, parësishë është një dhjeta... Parasisht është një dhjeta, parasisht është një dhjeta e asaj që është aktuale, dhe duke vazhduar por çdo lloj atraksioni sipas traktit të vjetër gjurmës së vjetër të Via Segnatia, majtas djathas atraksione, çysh nga 2000 vjet më parë, të kohëve romake, të kohës bizantine, të kohës otomane, të kohës moderne, mm -hmm. pra s'kam interes. Pra kjo është një ustim virtuale, mm -hmm. kjo do t'ishtë një libër që nëse unë marë për si që të njësem nga durë deri, në cilin, në cilin, në cilin, në cilin, lin. Fundi, në cilin, në cilin, në cilin, në cilin, në cilin, në cilin, Unë përmes mes këti libri mund të kisha pasaj një uthtim, po themi, virtual, virtual. Që të qikoja se si ka qënë, apo se qëfar ka patur Dhe si e përridonin këtë ushtarët romak që shkonin drejt Jeruzalemi në atë kohë e tjere, tjere, tjere Po mirë, cili shqëllimi? Qëllimi është të rivlerësohë kjo rrugë Nuk është qëllimi individuar, sepse këtë rrugë ka ndjekë u Europa, ndjekë Amerika Amerika ka për shumë, një... Pacific Trail, po. Pacific Trail, at, Route 66, Kina ka, ka mm, Silk Road rrugën e Mandavshit që fare mirë ka bër Marco Polo edhe ka bër tregtar, mi po sot është rivlerësuar dhe është kthyer në një atraksion turistik e cila nxjerr para, nxjerr dollar. Ë uh, rivlerësim do më thon, njëri të thon çdo njeri ta degustoj shit unë e ofrova shqiptarit fillimisht në Shqip. Sigurisht. Ë uh, sepse do un me një kultivim të mesëm ose mbi të mesmen, <laughs> nuk di apo jo, ja, nuk di apo. Je të... shumë modest, po ha. <laughs> po mirë, modest. Mbi të mesmen nuk di më përse 20-25% të asaj mrekullie që kemi. Sigurisht Europa sot ka kjo është rrugë kulturore, historike kulturore. Të drejtën e rrugës kulturore nuk ja heq njeriu. Problemi është që sot Europa ka shumë rrugë kulturore, por janë 31 rrugë që janë rrugë kulturore të Këshillit të Evropës. Domethënë, Evropa e vlerëson këtë gjë. Jo, certifikim. E kuptoj. Është UNESCO Europiane ja 31. Tendenca qartë. e rivlerësimit të kësaj rruge e para është që një vit, dy vjet patjetër burokratikisht, mas disa vitesh kjo të arrijë në rrugë kulturore e këshillit të Europës, mm -hmm. që merë timbrin, dhe qëtë Pilgrim's Route of Council of Europe pra një rrugë e shtektarit për Këshillin e Evropës. Po ti kishe një citat atje nga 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 Këshilli i Evropës. Mund ta lexosh atë çfarë ishte që sepse ne jemi europian dhe ndoshta qoftë edhe fat, jemi sinqert. Se tam rrugë siksi sik si, nuk ka ndonjë histori Silk Roadi katër shekuj, pesë mm -hmm. shekuj është Marko Polo përpara, nuk është Kurse kjo është rrugë mbi 2000 vjeçare. 2200 2150 vjet. Okej. Okay. Dhe sot duke qenë dhe viti trashikimis kulturore, në këshidhën e Europës është shkruar të postulati, ku thot, Culture heritage is the heart of the European way of life. It defines who we are and creates a sense of belonging. Pra, trashgjimia kulturore është në zemër të kush ne jemi, ha? Jo. jo. Edhe një tjetër e... se Shpere... mënyra e jetës, është zëmra, zëmra e mënyrës, zëmra e mënyrës së jetës. Tjetës, po, po, po. Tjetës. Dhe pastaj përkufizon se kush ne jemi. Po. Mm -hmm. Dhe ajo na përkufizon se kush ne jemi. Kështu që ne, ne së... jemi të përkufizuar europian. Pa ti doin që të ringjallësh këtë rrugën e vjetër romake Via Ignatia, por që të të vizitohet sot nga, po themi, turistë e tjerë. Okej, okay, e merr e bën këtë librin. Libri ka një rezultat shumë pëlqyeshëm sepse është interesante, shplot me foto, është plot me fakte, uh, me monumente pasaj që ti ke fotografuar hartat vjetra, imazhe të reja, vlora e viteve 20 etj etj etj. Do të thënë ke ndërtuar shumë gjëra së bashku këtu dhe ka dal ka dal lezetshëm. Po më ke thënë që do të qeta shtosh tash. Jo është është gati ri botimi, është blinduar me profesor jam shumë i nderuar që bashkëpunëtori im i parë ka qenë Mario Demoteis, profesor romanist, sepse unë nuk marë përgjësi shkencore, dhe më thamë, një hullum të us, një uthtari rrugës, për shkrimi fizikë, mm. kërse nga pikpame shkencore, është Mario De Matejës, të bën historianin, po historianin mm. dhe referoam ati, rrugë është, ka marë sugjerimet e profesore më të rangu më të lartë që i ka territori shqiptarë, gjithë mba shqiptarë, si që janë profesor Aleksandr Meksi, profesor Neritan Ceka, profesor Gjufi për pjesën otomane, filozofi uh, doktor Shpend Bengu, uh, fizikisht kanë pëtur dhe mikun tim Doktori ultra shqiptarin shqiktar, uh, Ilir Mati, i cili ka 25 vjetë me outdoor Albania, mm -hmm. uh, Kështu që ke marrë dhe me dhënë edhe përvojat mira. Përvojat për të cilët ka rrëbjohet dhe duke marrë gjithë informacion dhe të fundit janë sugjerimet e profesor nëritarët, a e libur nga 100 faqe, fa... ka shkur 200 faqe dhe nuk e që se janë 161 kilometra, nuk ose janë 2000 km, kështë e qatë, qatë përshkruar. Po mirë bërë, lehtë themi këtë gjënë, këj botimi pari, po edhe i dyti që po bëhet gati, Batimitra, që do jetë të dy fishë këtit parit. Ta zëmë se unë, që e përqeva librin të këtë dhe kam të thanë, po do doja që ta shpletoja në plajsh, pa, pa shkuar do me me çan shpinë në në shtegun e vjetër të Via vje Ignati. Lejohet. Kjo është edhe qëllimi kryesor sepse ne duke qenë 3 milion shqiptare territore dhe jashtë Shqipërisë, ne s'u mund ta kenë librin. Fare mirë unë ju thoj ju i, i, i ofroj një udhtim virtual, i them mos e merr rrugën, lexo dhe kulturohesh. Nga 10% që dinje, din Uh, teorikisht qëfar gjindet në rrugën e Gnatja, duke shpeguar edhe mozaikët edhe kishët e vjetra. Dhe fare mi më dhe, uri ofrej më shumë modesti, kush do me marë, ato që janë dashnorë dash, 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 të da, natyre. <laughs> dashnorë të natyre. Dashnorë të natyre. Uh, fare mi e pas të e marën, është një rrugë fantastike, me një pejsash me disur, sepse është edhe liber mjedisor, do më thonë, është atrakcion mjedisor, sepse fillon nga laguna dhe karavastasë, ku sot janë lelekët dhe kaçurelët, Pelikanë pelikanët kaçurelë, pelikanët kaçurelë. Mm -hmm. Kanardo dhe flamingo tani, po. F e, flamingo dhe mm -hmm. flamingo, e, fillon aty nga laguna fantastike të cilat shtetet e tjera kanë forma gjigande dhe fillon ngjitesh në mal deri në 620 metra ku peizazhet janë, më fal, breathless. Bre, Breath. Breath. unë, unë jam djallë artisti dhe piktore Bedesh dhe bla piktore. Bedesh pra, po thotë uh, Loshi. Uh, janë uh, pa frymë, sepse e konfirmuar kjo dhe nga njeri tanë ceka, i cili ka qenë në vitet 70 bashkë me profesor papaja, i atë parët, po atë e në studiu së arkeolog. Ato kanë degustuar dhe edhe profesor njeri e konfirmuar se do të eshte atë sipër që ta konfirmuar. E ti më thua që pa mi cjatë janë fantastikë. E është mm. i prasht dhe poshtë, ah, Ja, ja pak a si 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 vermoshi, mm -hmm. lëpusha, kështu që është edhe me disor, kemi fatin që, kemi fatin që së fundmi, përbalë është mali, mali jablanicës, dhe mali jablanicës, pyldi e ahu të mali të jablanicës, u të certifikua nga UNESCO para 3 muajsh, UNESCO e mbrojtë. Për të arruaj, dorë, këtë pyldi. Shtonë UNESCO. -t është në fazë që edhe gjysma e liçenit ton sepse shumë shqiptar nuk e dinë. Është në fazë që ka... është mbrojtur gjysma jon është duke. Jo, është UNESCO. Pa. Edhe kur kthehet UNESCO, atëherë udhtari i huaj se që qëllimi është të vi udhtari i huaj dhe të mm. të lepë ekonominë shqiptare. Po mirë, me që je këtu. Jo, shqiptar në këtë vi shtor edhe dy sita UNESCO, domo kur çekojnë ti di shumë Char. mirë kur shkojnë në të çka ka UNESCO, çka ka UNESCO. Mm -hmm. Tak, ja shtoj edhe dy dhe është fantastike shtohet na bën 5 mes në Shqipëri. Mund të ketë përfitim edhe ekonomik për Shqipërinë. Ajo është qëllimi i kësaj. Përfitime për, se kjo më lidh me diçka tjetër, që ka përfitim kjo është e qartë, sepse do vinë njerëz, mm -hmm. do lënë para, do shpenzojnë. Qeveria për shkakun do, ja, <laughs> do të ishte interesuar ta mbështesë një projekt si ky. Pyetja Me që ti e quni vjetër i Tironës Do të qeveria Me qeverin e ka e dramën do të thonë në... më duket se ai çon i vjetër tira e Tiranës. Çonim prandaj më them pra. Ne. Sepse sepse ai shpresoj edhe artist uh, si thon do ta shifte po? të të, të mirën e e kësaj, po. Patjetër, nuk kemi arritur ato nivele të kooperimit. E para jemi në kontakte me Gizin, me këto me iniciativa private, mm -hmm. patjetër që qeveria do i api të japi ndihmë së vet, është e hapur sepse ka dhe memorandum edhe dhe, dhe marrveshje, por sigurisht ndihmësa më të madhe këtu po e japin ai në site të tjera në e, po japin gizi dhe mm -hmm. organizma të tjera të cilët në të njëjtën situatë ka qenë Valbona para 10 vjetësh, në të njëjtën situatë ka qenë Butrinti para 15 vjetësh, që vetëm Butrinti tani është bër një super gjë. Po. Super edhe nxjerr të ardhur nga bileta nga vizitorët dhe sh shumë turist nuk vinë për Sarandën me cru cruisers, me Saranda kanë nevojë për rikonstruksion, kanë përsëritur unë. Jo, e kanë këtu cru që cru që vinë si në cruisers, cruisers, cruise ships, uh, crochera, uh, si dush. Uh, vim për butrinti, nuk vim okay, për sa da. dhe lejnë uh, me dhjetra mire dolar, sepse janë transporti, ushqimi, një ditë, një gjusë në Sarandë. Dhe... Gjusë ditë dhe tikim nga Sarandë, se të tuar shumë. <laughs> pa, ajo dhe tjetë. Kjo është qarë bërë njeri u dhe qarë u këtë do një sigur bërë njeri u dhe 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 është dhe me bukin plot me turist huaj që bëjm biking, hiking, hmm. uh, kanoa, kayak. Kjo është rrugë historike e cila degustohet ka pikpamja e slow walk. Mm -hmm. që do të thotë tezësh nga dal. Tash jo, pra kjo nuk është sport me udhërsitë edhe me me trakomë Absolutisht. Es ulu ndalojnë po. Dhe ke një ndjesi atë sipër që e konfirmojnë edhe Ceka dhe këto të tjer, tjerë që kanë bërë gjenerata përpara, që ke një ndjesi sigurie ta më duket pak çesharak, por unë e kam ndier siguri në kontakt me Zotin, se ti thjesht që mendon jeni në, në gjurmë aty ku kanë ecë romak, trektar, murgj, uh, shëmpali, mm -hmm. St. Paul, Tadu. Pa, ka ecë shëmpali, i, i cili konvertoj, tjera, i cili rrugat, sa që edhe për ndërë të shëmpalit, që ka bërë konvertimin e, e Balkanit, po themi, Balkanit, në, në e aeroporti i Ohrit, që atë St. Paul, Apostle St. Paul mm -hmm. Airport, mm -hmm. Kështu që duket sikur në... i kanë aeroporti Shëmpa i Apostullit Shëmpal. Okej. Okay, e di edhe protektor Tiranës Shëmpalin. A vërtet e ke? Kjo është asyje që Tirana ka shumë protektor Shëmpalin. Katedrale. Ah, katedrale e që është vendosur këtu. Super. <laughs> Dijo, uh, unë dua të, të komplimentoj për punën. Libri quhet Via Egnatia, Illyricum Albania, është një itinerar historik, kulturor, turistik nga perëndimi në lindje me autor Bukurosh Reçin dhe foto gjithashtu bashkëpunëtorë post. Dhe bashkëpunëtorët që janë profesor De Matei, Alexander Meksi, zoti Shtylla, zoti Xhufi, zoti Shpend Bengu, uh, Ilir Mati dhe siç e përmendë edhe zoti Ceka që ka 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 <laughs> dhe fundit kanë bërë diçka pak pa, është pak pa me modesti. Un ka marr përgjegjësinë e Via Ignatet Ilirikum, mm -hmm. domethënë Albania deri në Lin. Maqedonia merr me pjesë vet, Greg me pjesën e vet dhe një ditë në bashkëpunim në kuadrin e integrimeve europiane, që është një rrugë integruese mm -hmm. sepse lidh katër shtete, lidh pesë, edhe Itali se prindizi. Sigurisht, atë nisi, po ishte rrugë për Romakët. Dhe është është në kuadrin e integrimeve është, është një dimensë fantastike. Është është punë Po ndoja që ta mbyllim kështu. Mm -hmm. Me që ti ke veshur atë bluzën e Pink mm -hmm. Floyd. Dhe Antini ka gati një këngë nga Pink Floyd, uh, që është Young Lust. Mund ta prezantosh ti? Tani dëgjojmë nga Pink Floyd, Young Last. Tani dëgjojmë nga Pink Floyd, Young Last. <laughs>